Partia Demokratike vijon denoncimet ndaj qeverisë këtë herë lidhur me të ashtu quajturat investitor strategjik. Nëpërmjet sekretares për transparencën dhe luftën ndaj korrupsionit dhe kthimit të pronave, Ledina Mandia, akuzon kryeministrin Edi Rama se i ka shitur biznesmenit Lorenz Gjikuria pronën publike për vetëm 1 euro. Biznesmeni Lorenz Gjikuria, një klient i preferuar i qeverisë, ka përfituar përmes statusit investitor strategjik plot 9000 metër katror për vetëm 1 euro për metër katror. Nuk është hera e parë që Edi Rama i jep me 1 euro apo shet me çmim shumë fish më të ulët se tregu pronën publike. Pa dëgjesa, pa transparencë, pa kompensim për pronarët e ligjshëm, pa një plan të qartë, vetëm sipas tekave dhe përfitimeve personale. Partia Demokratike vijon më tej me denoncimin që sipas Mandijas, qeveria u ka shitur tokën disa biznesmenëve të tjerë me çmim më të ulët se sa i tregut. Në korrik të POK TV qeveria i shiti një sipërfaqe tokë trual prej gati 9000 metër katror kompanisë Green Coast me një çmim shitje disa herë më të ulët se tregu, me 18.2 euro për metër katror. Në nëntor të vitit 2021, Edi Rama e shiti kompanisë Building Construction 2137 metër katror tokë pranë Ish-Gardës së Republikës në Tiranë me çmim 66.9000 lekë për metër katror në funksion të një ndërtimi privat. Ndërsa në prill të vitit 2021, qeveria Rama privatizoi me një çmim prej gati 1000 lekë për metër katror 55000 metër katror tokë në Hamallaj të Durrësit në funksion të ndërtimit të fshatit turistik Lalzi Marina nga shoqëria Zvilupomare 1 dhe SND Invest. Mandija shprehet më tej se Partia Demokratike do të vijojë luftën kundër trajtimit të pronës publike si çiftlig personal i Edi Ramës.